Tu ga će gleda sajote? Ko? Koji je pasti bagan? Kuriće, a marne? Kuriće kopšte. A će kopšte tu. A treba oni pat sa priču ga će kupiti gdje odlo? Otak će biti kuš koniš, oni nikom štijetu? Kuj ga ču? Ne, da ište i tako, ali ne škoda. Čutet? Prej këtu në qytet? Po si shkojmë prej këtu në qytet? Dhe në qaure nisësh? Në gjështë nisësh. Për që në shkollë? Që ta rishë të kanë në mësimin orën 8, eh? Po. Qaure nisësh prej andaj për në shpi pra? Në fukën pra, në orën 2 ose një gjështë. Andaj se shkollat janë mjë për faktin se populli, sidomos të ndajq, është largu. Është largu, jo vetëm për në Shkodër, por në qytetit tjera dhe jashtë vendit. Edhe unë jam shumë i mërzit për gjitha njerëz si po ikin. Se shi sa i bukur është Daqë, sa i bukur është Shkodrë, pëse duhet t'ikin njerëzit të kërëtesh? Unë do bëjt gjithë shkaj, ti mos t'ikin ma, asë nga Daqë është në Shkodrë. Po më duhet dhe ti ma ju, do më t'ikon e për? Po! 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 Po!